koha për një tjetër episod të Ketri Thon të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri Frikësuar ju sugjeron të vendosni kapse veshësh përpara se të shikoni këtë video. Gjëja që do të bësh dhe mos të bësh në fest. Mos luaj muzikë me volum të lartë. Mos e tepro me ushqimin. Mos e surprizoni Ketrin. Surprise! Uluni në një qetësi të madhe. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar.